Çiftet misterios të planetve shkencëtarët bëjnë zbulimin e pazakont që po trondit dijet e deritanishme ja për çfarë bëhet fjalë. Zbulimi i disa çifteve planetësh të rinj në nebulën e Orionit ka tronditur dijet e deritanishme të formimit planetëve dhe yjeve. Duke përdorur teleskopin James Webb, astronomët zbuluan planetë të madhësisë Jupiterit që lundrojnë të lirë në hapësirë në çifte, një fenomen që nuk mund të shpjegohet me teoritë ekzistuese. Këto objekte të quajtura Jumbos nuk përputhen me asnjë model të njohur të formimit planetar dhe të lëvizjes së tyre në hapësirë. Jumbot u zbuluan nga astronomët. Zbulimi i çifteve të planetëve masiv që lundrojnë të lirë sfidon konceptet tradicionale të formimit planetëve dhe yjeve. Shkencëtarët janë përpjekur të gjejnë një shpjegim duke përfshirë teoritë të hedhjes planetëve nga sisteme yjore ose formimit të drejtpërdrejt nga rrëzimi i rreve të gazit. Astronomët po planifikojnë vëzhgime të mëtejshme për të kuptuar më mirë origjinën e këtyre objekteve të çuditshme. Për momentin, ky zbulim vazhdon të mbetet një mister që pret të zgjidhet.